Ti me na fitje në nëse, po në bine, po në dimojin, do në dimojin. Që prej 10 ditë është familia Hoxha nga fshati Toçi i Memalijajt, nuk ka ku të fus kokën. Pas djegjes së banesës në Refia, 80 vjeç fle në balkon, ndërsa bashkëshorti saj Hyso dhe djali me probleme të shëndetit mendor në dhomën e djegur që fqinjët e kanë rregulluar sa do pak. Nuk mundën të shpëtonin asgjë, madje as lekët që kishin ruajtur për funeralin e tyre. Pam një 5 leka të imblitim rëbarrim dhe më vdes, una plaka na një nuk dhije gjazakoshme, ato u dojë dhe rëman janë shkrum. Kishim ca leka në dhomë tjetër, ato si vajtë asë njeri mendja të nëzinim, u dojën edhe leka të ikën. Kishim 700 ca, do të t'i bente 1 milion plako, leka për barose kishim. Se më zdije, plakun e kanë sëmur, po edhe unë jam me tesione, me të tëra e sëmur. Të moshuarit thonë sa askush nuk ka ardhur që t'i ndihmoj e me dhimbjen që u duket në sy, shpresat e vetmi i kanë tek bujaria e shqiptarve. Në bashkim ka ardhur një herë kur dvime, më mirë të me fjalë të mira, gjagjë mos ke merake, o t'i kështuve, o t'i bulojmë ne, o t'i bejmë ne, po venë gati një 8-9 ditë, 10 ditë, nuk kemi asë në bashki, asë gjesë kemi parë kur kundi. Me së dhimbjes të 10 vjeçaria të regon momentet kur shtëpia i mori flag dhe se mendimi i parë që i erdi, ishte të shpëtonte të birin Kreshnikun. Bomla ishte këtu. Unë qova qumshin, edhe hapa bomlën. Bomla duket ishte blokuar pak, kur shpërtheu në atë kohë i polaktia. Ky s'bënte asgjë, ky nuk dëgjonte plaku. As dëgjonte, as shinte. E mora për krau këtu, e kam zjerë jashtë, sa dollat e dera, kjo në shi, dikoj se duket ishte lama apër. Edhe dikoj në Korintë. Në shi plaku fle këtu se mbërdhi, edhe djali këtu, unë për jashta. Ja kam divan për jashtë atu bëpsha. Nga zjarri që shkaktoi shpërthimi i bombës së gazit, tre pjestarët e familjes nuk pësuan lëndime, por mundi i gjithjetës ju shkrumbua.